Produktet originale të punuara me dorë janë ekspozuar sot në një panajër në qytetin e Prizrenit. Aty morën pjesë gratë zejtare nga vendet e Ballkanit perëndimor. Janë artizanet nga Malezi, nga Macedonia, nga Bulgaria. Kemi Gjerman këtu, Shqipria, kemi motrat shqiptare këtu, edhe kemi artizanet nga tërë Kosova. Të gjitha me pundore, me produktet e veta që i punojnë. Artizanet në këtë panajër thonë se nuk kanë hequr dorë nga puna e tyre dorës në asnjë situatë, ndërsa sigurojnë të ardhura me punën e tyre. Unë jam morë qysë se më kenë vajzë. Dhe në ditë sot e 73 vjetë që jam bo, nuk e la punën e dorës. Cilat produkte shkojnë ma shumë? Ma shumë shkojnë mulesat, shalat. Jena marë, do me thane, dhe me tërhane dhe me jufka tradicionale. Do me thane, kena bo krejt me mamin, me këta, me familjarë, kështo. Mund të kryosh të ardhura për një familje? Po, jo dhe nështë sa kemi nevoj, po, mund. Prej luftës jam edhe krye familjare, me këtë punje ku ndalë. Panajiri i grave artizane u mundësua nga Oda e Ndërmarrësve dhe Zejtarve në Prizren, së bashku me Odën e Zejtaris në Koblenz të Gjermanisë. Oda ka krijuar bashkëpunim me pushtetin qendror dhe lokal në artimin dhe zbatimin e projekteve të cilës synojnë zhvillimin e supermarjeve në për gra, biznisit në trajnime profesionale me ekspert vendor dhe të huaj. Vizitorët e huaj dhe vendor do të kenë mundësi ta vizitojnë të panajër deri të dielën më 25 qershor.